Ama şefsin. Vallahi şakından ziyade yakından ziyade yürüyorum. Po jo vetë shur siloja ski fizike çorim se fantanimi të stan santimi ne kanë se çash fizike mo po si po të marr pjesën e jo be shur zëpë kam kam jam të rujt mos na gjujë se olim ti më shin kredë vizë a di shumë kanë gju ma gazo për për çesën do rre vllaçka te frizi po shaka shumë e keni te pru te frizi çka pa shumë s'kum bomën vëlla e kum çel frizin e kum malit kërkon volumin me azemin vetë su kapën boksa. Val, e kom qelë të ferin, e kom marrë më lësodhen, veç kër e kom po, kër më ka bo terë. Uop, edhe kom po vetën flutë të rem, që shtu rrit, bang, të. Ta këna lujt, na, e ja ku na dujt mirdoni dhe mirdoni shqipës në kryu, shishe. Ka! Se, shkash, që shkja qaja? Unë e kom prit, e edhe këta më kanë qiu për mirë, unë e kom kopë që mësë me mlonë më ronë të, edhe ju mund dash me të, atë kër i kom ronë zërë më të shumë, po në edhe i malë, edhe ju morë dhe akum kruë kësaj, multisonin e u këthuj me marë shqipën. Unë e fitu... U këthuj dhe 3 veta të shqipën. Këma ka gjujt e këm kopët, në e fitu më qëtë. Për pak e këtë e fitu.